Veriu i vendit është goditur nga moti i keq. Trashësia e dëborës në qytetin e Peshkopisë shkon deri në 10 cm, ndërsa në zonat e thella kalon mbi 70 cm. Rrugët që lidhin qytetin me njësit administrative Lurë, Selisht, fshatrat e Kalas së Dodës dhe zonat e tjera të thella janë të bllokuara. Reshjet e pandërprerjeve të dëborës kanë krijuar probleme në qarkullimin e automjeteve në rrugën e Arbrit nga Tirana në Klos dhe Anasjeltas dhe kryesisht në bypassin e Murrizës, ku lëvizja bëhet me shumë vështirësi, edhe pse mjetet duhet të jenë patjetër të pajisura me zinxhir. Shumë drejtues mjetesh e kanë patur të pamundur lëvizjen dhe shprehen se borë pastrueset nuk po munden ta mbajnë të hapur, ndërsa policia nuk lejon lëvizjen e mjeteve që nuk kanë zinxhir. Situata shumë e keqe. Po edhe me zinxhir skalohet. Shit tjetër ka ran kanal aty. Skalohet vëlla, shumë keq rruga e Arbrit. Ndërkohë në Bulqizë dëbora ka arritur 10 cm, ndërsa në zona rurale deri në 70 cm. Të bllokuara janë fshatrat e njësive administrative Krast, Ostren dhe Trebisht. Aksi Peshkopi Burel Tiran është i kalueshëm pa probleme, ndërsa në segmentin rrugor Ura e Çerenecit, Klenjë-Librazhd dhe Peshkopi, Qafë Draj Kukës, ku trashësia e dëborës është deri në 80 cm, kalimi bëhet vetëm me zinxhir.